Data për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut duket jetë shumë e afërt. Sinjalin e parë mbi mundësinë e çeljes së negociatave e ka dhënë kryeministri Edi Rama. Në një postim në rrjetet sociale ai ka shkruar mbase një lajm i mirë, duke bërë të ditur kështu se Këshilli Evropian mund të mblidhet në ditët në vijim për të vendosur mbi të ardhmen e Tiranës e Shkupit. Kreu i qeverisë ka bërë thirrje Maqedonisë së Veriut të pranojë propozimin francez për të zhbllokuar procesin. Propozimi fundit francez, i cili është edhe përfundimtari, i jep Maqedonisë së Veriut mundësinë e një pranimi pa rezervë dhe hap rrugën e nisjes zyrtare të negociatave për antarësimin e të dy vendeve në Bashkimin Evropian. Vëllezërve maqedonas dhe shqiptar në Maqedoninë e Veriut u them, pranojeni. Ndërkohë, kreu i grupit parlamentar socialista Ulan Balla ka deklaruar në parlament se 27 vendet antare kanë rënë dakord që javën e ardhshme të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare. Dakordësia politike tashmë është arritur dhe mbajtja e konferencës parë ndërqeveritare javës tjetër është një fitore shumë e madhe, asë jona, asë juaja, por në radhë parë është fitoria e gjithë shqiptarëve. Edhe presidenti francez Emmanuel Macron në një konferencë për shtyp është shprehur optimist se mund të arrihet një marrëveshje mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Sa i përket Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë ka patur diskutime serioze natën mes të martës dhe të mërkurës. Në bazë të këtyre diskutimeve jam i bindur se është gjetur një kompromis që plotëson ndjeshmëritë të dyja palëve. Në fakt, presidenti dhe kryeministri i Bullgarisë konfirmuan se janë dakord me propozimin francez dhe se do të ketë disa diskutime të mëtejshme në ditët në vijim në Shkup. Në ditët e fundit të presidencës franceze, Bashkimi Evropian i ka dërguar zyrtarisht propozimin Maqedonisë së Veriut. Presidenti Stevo Pendarovski është shprehur se propozimi i modifikuar francez është shumë i mirë për vendin. Por, kryeministri Dimitar Kovacevski ka deklaruar se propozimi do të diskutohet fillimisht me qeverinë, partitë opozitare dhe presidentin, e pas konsultimeve të gjera do të merret një vendim përfundimtar nëse do të pranohet ose jo.